Sipas urdhrave dhe skenareve, Edi edhe Dolce japin fund. Për mua sipas urdhrave dhe skenareve, për ata si demek mase që nuk çfarë po diun. Nej, s'është më rëndësi. Se nuk ka të bëj kjo kur gjë me Edin edhe me Dolcen, ka të bëj me Edin dhe ato të kemi tash një skenar të ri ku Edi do të dashurohet në një vajzë tjetër dhe potencialisht do të jetë Eliona. A do të kemi një skenar ku tash e mas do sillet se Dolce me dal po ashtu mu nervëzu, me thonë, ky gjithmonë e pas ka pas në sy Elionën që më tradhtoi me njëherë u dashurun tjetrën, tradhtoi. E tradhtoi atë idenë që unë e bëj shumë për ty, pastaj a vëden kjo lidhja e potenciale që mi qu këta dy deri në finale. A menoni që do të ketë një çift të ri dhe ky çift i ri do të jetë Eliona Edi apo është skenar paraprakisht i dështuar?